Shqetësimet të ndryshme apo njerëz të ndryshëm shpesh herë mund të na bëjnë të zemërohemi. Nëse do të ndiqnim shembullin e profetit alayhis salatu wassalam, i cili është shembulli më i mirë, do ta kishim më të lehtë që të shmangnim zemërimin. Në një hadith profeti alayhis salam thotë: "Nëse dikush nga ju zemërohet, le të ulet. Nëse zemërimi nuk elshon, le të shtrihet." Psikologët bashkëkohor këtë ndryshim e quajnë ndryshimi i gjendjes trupore dhe besojnë se ky ndryshim çon në dobësimin e reagimit dhe në zbutjen e zemërimit. Shkenca bashkohore ka vërtetuar se hormoni adrenalinës rritet shumë fish gjatë zemërimit. Ky nivel është më i lartë kur njeriu qëndron në këmbë, ndërsa zvoglohet akoma më shumë kur shtrihemi. Në një hadith tjetër, profeti alayhisalatu wassalam thotë se zemërimi është nga shejtani. Shejtani është krijuar nga zjarri dhe zjarri shuhet me ujë. Prandaj kur të zemëroheni, merrni abdest. Dhe më e rëndësishmja, duke kujtuar se profeti alayhisalam qetësinë e gjente në namaz, le të falim edhe dy rekate pasi të kemi marrë abdest dhe kësaj të largohemi gjendjes së zemërimit, e cila mund të sjellë pasoja të rënda nëse nuk i largohemi.